Enti shtetëror i statistikave mbetet në qëndrimin se regjistrimi duhet të përcaktojë popullsinë e rezidente, domethënë popullsinë që jeton realisht në shtet, edhe pse gjykata kushtetuese e anuloi metodologjinë sipas të cilës në regjistrimin e vitit 2021 kishte ndarje të popullsisë rezidente dhe jo rezidente. Nga enti shtetëror i statistikave thonë se vendimi do të respektohet, por përsëri do të numërohen vetëm ata që jetojnë në shtet. Institucionet tashmë punojnë në përgatitjen e regjistrimit elektronik, i cili do të bazohet në bazat administrative të dhënave. Sipas standardeve statistikore, ligji për regjistrimin duhet të miratohet të paktën 1 vit para realizimit të tij. Статистичката методологија, согласно меѓународните стандарди, нема потреба од поделба во смисол нема потреба од опфаќање на нерезидентното население, затоа што целта на пописот е детерминирање на резидентното население, односно оно население кое што живее во државата, и тоа е и основна статистичка дефиниција. Така што ние како Државен завод за статистика ќе ја земеме препораката на Уставниот суд во предмет. Enti shtetëror i statistikave tashmë ka filluar përgatitjet për regjistrimin e ardhshëm të popullsisë, i cili sipas standardeve ndërkombëtare pritet të zhvillohet në vitin 2031. Plani është që regjistrimi të jetë elektronik dhe i bazuar në burime administrative të dhënave, domethënë regjistra që mbahen nga institucionet. Për këtë qëllim është e nevojshme përmirësimi i cilësisë të dhënave dhe koordinimi midis institucioneve që mbajnë këto baza. Megjithatë, sfidë do të jenë disa baza të dhënave, si ajo e Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe veçanërisht në rastet e personave që kanë shtetësi të dyfisht dhe qëndrojnë jashtë vendit me ndihmën e pasaportës nga vendet e tjera, ndërsa formalisht regjistrohen se qëndrojnë në vendin tonë sepse nuk është evidentuar dalja e tyre. Sipas drejtorit të entit shtetëror të statistikave, bëhet fjalë për një dobësi të njohur të burimeve administrative, sepse disa nga personat që kanë fituar status rezident jashtë vendit nuk raportojnë statusin në Maqedoni. Ние овие слабости имаме статистички методи како да ги елиминираме, и затоа јас велам дека не можеме единствено да се подпираме на еден административен регистар, затоа ние во рамки на статистичкиот регистар на население користиме повеќе регистри и статистичка методологија која што ни овозможува точно детектирање на резидентното население и елиминирање на овие поедини слабости. Nga enti shtetëror i statistikave thonë se qëllimi është të vendoset një sistem statistikor që do të mundsojë përcaktim më të rregullt dhe më të saktë të popullsisë, ndërsa institucionet do të duhet të punojnë për përmirësimin e cilësisë të dhënave administrative.